Situata është shëmtuar me të cilën u përball Olta Gigjari gjatë publicitetit. Bled Mane ka ndarë prapaskenat në studio pas daljes së Olta Gigjarit mbrëmjen e sotme. Edhe pse plot emocione dhe dëmshuri, vajzat ish banore të Big Brother VIP janë larguar për të mos e takuar Oltën. Të vetmi që e kanë përkrahur aktoren kanë qenë djemt ish banor dhe Valbona Mema. Kur del Olta vetëm Valbona Mema dhe ne çunat e takojmë, gocat i përpjell dheu. Shkruan Bled Mane.